Yeah tre. Mirë! <laughs> Se këtë mirë kemi e kemi gjithë mërë. E kemi kështu gjithë mërë. Përse mirë jemi në punë fund punët? Po më tjetër, shumë, shumë jemi, jemi, për për mirë jemi. Përse mirë jemi, përse ako jemi të dy që e bëjmë të programë, përse ako njështë të tre, bashkë në zonjë vjovës, po ti je shumë i poshtër, i ke ndarë, dhe me thënë e ke ndarë dashuri njërë me mua, njërë me zonjë vjovë, për, për të, të <laughs> <laughs> fëtuar e një të sotë. E do, me thënë të drejtër, në është nga të personaje që e kam gjanë prej vërtet, këshu gjanë pre koti edhe në rjetës sociale, është një vajzë në fakt një zonjë, shumë elegantër, e talentuar pa fund në profesionin e saj, nga balerina më të mira që kemi, po ta një të ngele ty për të thënë të, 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 të postulatin të në të famshëm. Për të gjitha ta që ka njëtuar poshtë gurit, në hën, në Mars, apo edhe në Jupiter, ja uh -huh. kush është e nada hoqa. Thank me një karrierë të shkëlqyer në Shqipëri, por edhe me shumë shfaqje të suksesshme jashtë saj. Ajo është balerina klasike që njihet më shumë edhe jashtë sferës elitare të artit klasik. Personazh televiziv, koreografe, një grua me stil të veçantë, Enada Hoxha është gjithmonë me të njëjtën pamje perfekte mes klasikes dhe elegantes. 20 vjetë prima balerina e teatri të operas dhe baletit, ajo ka në sivinë saj një sërpunë nërsh fantastike, si di Mielmave, mjelmave, Gjizel, Latra Aida e të tjerë. Përvese balerine talentuar, Renata Hoxha dhe bashorti saj Gerd Vaso janë edhe korograf të njohur, ata veç baletit kam vë në sken edhe musical si katedralja e Parisit, Romeo e Julieta, Chicago e të tjerë. Një tjetër moment i rëndësishëm në jetën e balerinës së njohur është edhe ardhja në jetë e djalit të saj, Roan, i cili nuk mund mos të ishte një fëmijë fashionist si të dy prindrit e tij. Megjithëse adhuron futbollin, edhe Roan është i përfshirë në art. Ai ka qenë imazhi kryesor i videos së këngëtares Jonida Malishi, kthej u tokës, klip që prezantoi Shqipërinë në Eurovision. Figura e Nada Hoxhës është pa shpank e lidhur ma të të bashortit të saj Gerd Vaso, duke formuar kështu një dyshet të veçantë, por edhe të komentuar të showbizit shqiptarë. je merr kthyer, më mund jesh. Faleminderit për festë. Nuk e di, do të no, thënë, no, duhet të më, no, no, më bërë sa kushte të mësoj të rrit dregjë, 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 se unë nuk ri do të fare, do të thënë. Ti gjithmonë thon se. Tani më po mund të po nuk di nëse ha. <laughs> nuk është e vështirë. Nuk është e vështirë. Po si janë dietat? Më pas. Ja, tani fillojnë që mpi. Përpara më pasur një doktor, doktor Gjegjë, të na i ndërruar. Si shum, djesh? Shumë mirë, shumë mirë. Unë <laughs> shikoj mirë në krasim me shumë komë parë, uh -huh. ka ardhur mirë në formë, shu që mbaje, edhe pse edhe pse këtu afer ke guzhinë, <laughs> por ki kujdes. Ja, <laughs> ja, pse dua ka i shumë, do më dhënë. Rani, jo. së të, të eh, kemi rënë pak. Falim dirit për te qa kave, falim dirit shumë që ndave kohën të dhe me të me. Falim dirit i si, edhe unë, me thënë, njemi preko, shu që vime shumë këna si. Shumë falim Do <laughs> da njësi pak nga fëmiri jota? Oh. Ah, dhe të qëmë pak pas në kohë? <laughs> po pa. ju bëni pyet, ju më për përgjitja. Exact. Po, si ka qënë, uh, që atër këtë ashtë të bësh balerin? <laughs> jo. Ja, nuk e dhja se qëfar ishte baleti. Uh -huh. Por, thjeshtu nga që e kam thënë shumë herë dhe të shkidoa të ndroj mënyrën e të thënit. <laughs> I më, më, i më, më ka qënë, uh, të themi, shtysa kërësore, uh, që teksa më kishtë në barkë. Uh, Vërtet. Po edhe duke par kardafrat qenë teksa kërcenë të baletin Gizelle, tha vajzën time do të bëj balerinë. u emocionuaj shumë nga loja e saj, tha, këshu që unë vajzën do të bëj balerinë dhe shumë do jo, dhe. So e so të përndohë shumë ka qenë balerinë mami? Jo, mami nuk ka qenë balerinë, ka qenë dhe është sot më të loke, edhe por shumë apasionuar pasartit. Një i matë në Ministrinë e Kulturës, me reshe me artin, me kalendarin e gjithë aktiviteteve kulturore në, në Shqipëri. Kështu që, me thënë, nuk ishte se s'kishtë a lidhje me artin, por që nuk, i matë nuk ishte dëshirë, duke një se sa e vështirë është bota e artit, ndërsej me më këmbulte pa diskutim. Kështu që ajo ishte që më qojë më mori përdojë dhe më qojë në palatin e pionirit, ku më provuan, I më thanë që të ka të talent. Të shumë të bukura. E, kështu që unë ato kohë i kujtoj me shumë nostalgji, sepse kanë qënë pedagog të përkushtuar, në... Ko, uh, shumë fëmi që shkonin uh, për të studuar balet apo fushat të tjera të artit, kështu që ajo periud ka qënë, ka që shumë mbushur me emocione, qëftë për mua, për qëftë edhe për periudën ku unë, uh, dhe me thëmën, përjetova të themi ato hapat e parë që nisa, sepse Palati Pionirëve ka patur një aktivitet pa fund në ato vite. Kështu që aty ka qënë fillimi, më pas pasaj kam konkuruar në shkollën e baletit, edhe kështu filloj rukëtimim. E në nësë pikasje që atërë, dhe më thënë, e ka ishën e preferuar e zyshave, sepse talenti, a spikasi, së, që është i talentuar, të pika gjithë marë. Talenti bjenë sy. Uh, më vjenë mirë që të pak të mësusja e me parë flora, teksa sa patë dhënat e mija, uh, tha kjo vajzë është i talentuar, kjo vajzë do bëhet. Uh, më pas të kësa në shkallën e baletit, uh, unë punoja shumë fort. Kam qenë me një disiplin të hekurt, nuk e di, ka qenë e lindur këja unë. Nuk është uh, edhe me një ambicje që o do bohem o... o se jo. O se jo. Kështu që kjo gjë vjeshere ke unë. Ajo që mua më thonin më përpara, sepse e, gjithmon ka qënë të themi për baletin shqiptar, të themi balerinat shqiptare kanë qënë të një gjatësi e normali ke një 65, një Dhe ku kishtë në një gjatësi për shumë të, të, të një balerinet të themi të re që ishte më i gjat, e gjatë, e shikonin me së tjetër sepse, me thonë, kur bonin atë dalimin nga, nga vëndet e tjera, dhe thoshin, oh, na erdi një të balerinat. Unë isha <laughs> <laughs> më më kanë ndjekur kjo e vogla e vogla, po pastaj u shua kjo gjë. Është gjë? gjë shumë e mirë. Ne jemi vetëm talentuar. Ne kështu që uh, profesorja Agronalia që vërtet nuk jeton ja. më, po jeton në zemrën time dhe në mendjen time për ditë. Uh, Ai ishte i pari që kur hyran teatër tha kjo e vogla, është shumë e mirë, dhe ajo e voglja e ti, pasaj, me thonë, nuk u tha më e voglja, po më thoshtë e fjallë të tjera, me nëkura jonte, edhe më ka dashur, më, më, më ka dashur shumë a tha njërë. Më le, në vodin. fund më tha të, atë fjallë, edhe këshu që unë, mbaj mund, gjërat që a im ka thonë, pa fund, gjërat të, të bukra dhe të mira, kur i thonë edhe ka punuar pa fund, me mund, mm -hmm. është ta, unë dhe gjerti jemi ndër balerinët që ka punuar për 20 no, vite reshtë me, me maestro në agronalijaj. Dhe me thënë, deri në fund më ka thënë që e nadë mos shtero kur pa ushtruar gjdo ditë dhe pa dalë në skenë. Pra ti duhet jeshtë gjithë kohës në skenë. Shë që unë, me thënë, atë fjalën e ti e kam këso në mëndje dhe sigurisht që sa të kemi e do jeme edhe në skenë. Nësa e bukur shkë kjo. Por, duhet të të bëjnë një pyetje, se zakonisht masa populore, që normalisht mm -hmm. mi do ishte të shkonin shumë në teatrë, të, të operas dhe të baletit, të qikoni në shumë bukur vërtet, por e i atanshojnë balerin, balerinat për shkak të filmave të Hollywoodit, mm -hmm. le ta gjuaj, si të një profesion shumë i vështirë, vështir një fëmiri, e paser që heqë dorë nga shumë gjëra Ashtu si të një përrim. Ashtu, është e vërtet. Ke hequr gjëra ti? Po, është e vërtet. Në natyrën time, unë të i kur këthejmë retrospektiv, mm -hmm. di që diri në klasën e katërt, Sigurishtë se nuk klasë të pesë fillon shkolla e baletit, baletit, pak të në tashqy fillon dhe një vit më për para që i shikojnë dhe i studiojnë dhe më pas i apin të drejtën e vazhdimit. Këshu që nderë në klasë 4 kam qenë një shkollë normalë si, si të gjithë. Dhe mbaj mund që kam luajtur tërë pa fund, i kam provuar të tëra lëre dhe kam, që, kam patu një femëri të lumë tër, mm -hmm. me shumë shoqe që luanim pa fund nga nga mëngjeci dhe i në darë. Si po, në momentin që kam filluar shkollën e baletit, sigurisht që kjoj gjë nuk më ma, sepse orët ishin uh, të dedikuar a baletit. Mësime dhe baletit në, në shkollën e baletit, këthe e shë do të bëja, do vazhdoja sudimin dhe tyrat e tjere, tjere, kështu që baletit nuk të lejon më që ti të kesh qofte dhe të që pasi kam një karierë shumë të gjatë, mm. pra po nuk frekuentoj të themi të bëj një jetë nate, apo ku di unë të Se dalë. Se një bërë në fa. Jo, ja, e di. Mm -hmm. Të privon nga shumë gjëra. Të privon, sepse ka një regjim, për koleget e mija dhe e bëjnë, sepse varet, po unë kam një regjim që i kam thëmë vetësime që në fillim të karierësime dhe deri sa të të mbyllë, dhe thëmë që kam një regjim të caktuar, të, me thënë, qoftë ke ushqyori, qoftë edhe ke e pushimit e djetas. E, po, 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 Sa ndo më thënë, jam në luft me vetën ti. Ske faj. Po mire, ndihë nga e tua për shembull këto që nuk kishin në balet që të të rishtin si do që tjetë. Të jo, bënallu. unë jam i naturë që kur marrë një vendim... Je drastik, ha? E... Ja? Pa, po, pa, po, pa, po, nuk kam fare, nuk ka këthim brapa. Mm -hmm. okay, Qështë me të në gjdoj gjë që e bëj, e bëj të menduar mirë, nuk bëj asë njerë një gjëtë rasishtme ose të pa menduar. Si me ndonja, ka vlejtur Ja ka bletë. Ja ka bletë. Ja ka bletë se shtemda. unë urita me baletin dhe për mua dhe me të njështë me, me një pasion të jashtë zakonshëm dhe kur ketë ti pasion, kam dhe pasion dhe një dashurit jashtë zakonshëm për për këtë profesion. Të të Kështu që unë them që kjo është dashuria i me pare dhe e fundit. Pa më se pasaj vinë dashurit e tjera për bashortin, për familjen, mm -hmm. për djalin, po që unë i vëtë të dyja në një, më të të tëra këto, se nuk janë dy, i vëtë të tëra në një, në një peshore bashkë, me thënë janë tre dashurit e mija më të mdhaja, e që të pa këto nuk do të jetoja do. Por që e para pa të diskutim që mbetet baleti më mbush, me thënë unë kërcej dhe jam në aktivitet jam e lumëtur, e quaj vetën të pa nëse nuk do të kërceja. E kuptaj, është shumë, shumë e bërtet. Po mirë, duke qenë që me gjerëtën të dykën i qenë gjithë një balerien të komentuar, shumë të mirë, me shumë role. Nuk e keni mënduar të hapni një shkollë baleti, se unë jam e bindur që të pak të prinder që fëmijët duan të i bëjnë balerin, është të sigur që do vinë të kjuve, se, se ta të disa balerin të tjerë, që ndoshta nuk janë ka ishtë të mirë. Të tërra bëjnë këtë pyeti, më thonë, ma di më shkruajnë, ke kur, se cilë fëmine, e kam thë njo, e kam dhe dasha mirësin të ja të shoj të mi, uh -huh. të shpërndaj, ose aty ku në shikoj që kush kolegë ja vlenë, në një, që, sepse nuk është ndë, e thjesht a lësh fëmine të në dorën e diku është më pak profesionist. Sepse nuk i dieta as njështë e që fa ndodhë, se ketë punosh me, me gjithë trupin, me gjymëtyrë, që hera erës mund të lëndohen edhe bëhet edhe faktori një gjëj që më pas nuk, nuk shkon. Të thejmë të drejten, jam naturë që unë e cifë shumë e intuit. Oke. Okay. Uh, dhe jo vetëm në këtë ras, por në të shfardolli rasit, i të qofte dhe kur mëftojnë për të kërcujër diqka, e mendoj shumë mirë, duat shikoj dritë në fund të tunelit, në qofte nuk shikoj dritë në fund të tunelit, por atë të mund të kryoj, mund performoj, nuk, nuk, nuk e njësë. Nuk e njësë. Jo, o, absolutisht. Por momentin nuk është në ambicet e mija shkolla e baletit. Ndo është një të ardhme, se në fund-fundit kur të mbyllet e gjithë karjera e tjere, ma është a bëndë vetën, pa diskutim që kjo do jetë gjëja e parë që ndoshtë a unë do të bëjë. Sepse ti do të vazhdojsh t'ja apërsh kontribut? Pa diskutim, por do doja t'ajpe kontributin ndryshë, ndoshtë në teatrin e operas, baletit si koreografi, që tashme kemi një rrug të njësur si e koreografi e në teatrin e operas dhe aty më pëlqen sepse ke të bësh që të bësh vepra, të kryo shvepra dhe që e kërcen balerin dhe që këto vepra shikohen e tjere, tjere në diqen uh, si kunder ajo ëndra ime dhe kam thënë shumë e është kem një kompani time me 20 balerin që Uh, ata valerin t'i kem të përzjedhur, a shu si që dua unë, atë disiplinën që hera herë se lë për dëshiruar, aty ku punoj, eh, që që dhe doja të kisha një gjithë timen, po që ta kryoj që nga fillimi dhe, dhe pas e ta lënëshoj, jo vetëm më brënda vëndit dhe jash vëndit. Cilën nga kolegët e Teatrit atrit operas do e mendon direkt, në më thëmë, nëse sot do hapësha të kompanin, kërë do marrësh me vete? Atër, të lutem do doja që, që qoftë ju, edhe qoftë ata që më dëgjojnë, të ma mirë kuptojnë këtë që do them. Okay. Unë kam shumë respekt për kolegjet e mija, sepse unë i kam marë që, për, me thënë një mosh më të hershme, që i kam punuar me, me punët e mija brënda dhe jashtë teatrit, okay. i kam vënstoliste në, në krymtarit e mija, qoftë edhe i kam angazhuar në aktivitetet e mija. Po, për 1100 arsye që njeri unë në një rukëtim kupton që nuk ka më, më mirë njoje për, për atë të shfarë ti ke dhënë, nuk ka dashamirësi për atë të shfarë ti ke dhënë për, për të, të tërë këta kolegë, dhe këte themë me shumë pasër ti, ndoshta mund të, të duke të rëndë, unë kam vendosur që sa herë të ke mundësi dhe ata të ke nevoj do të më kenë pranë, unë do të ndimoj dhe e kam parim në vetën time që të bëj vetëm mirë, por nëse do zgjidhja që të bëja një puntimen, do zgjidhja të punoja me njërës të rinë komplet okay. ose me të huaj. Do doja të të punoja me njërës që të kenë të pakëtën një loj mirë njoje, në atë bashkëpunim që do, do kishim. Se, e kënë djerë këtë mos mirë nga kolegët e tu, gjatë gjithë këture vitëve? Nga njerës të më cilët ke punuar? Po, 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 pa diskutim. Ka një mos mirë njojë? Uh, ka faktisht që... Vjen nga ego? Uh, i, Ta këtë gjë, okay, sepse se unë them që, me thënë, kush e ka e ka për vete, unë mendoj që bota është ka madhe dhe bota artës kjoj ka vënd për të gjithë. Dhe luma i që, me thënë, jemi të tërë në një sfid me, me vetën tonë dhe me njëri tjetërin, dhe kush e bënë më mirë, luma skena i që të të e bënë më mirë, ja skena është jam e dani. Ja, Do uh, thoja i që kam punuar me njërës që me vërti kam dhe shpirtin, dhe ata e din shumë mirë, dhe unë dhe gjerë të jemi që Uh, kemi vënë gjithmonë balirinit për para vetës tonë. Mm -hmm. Dhe me këtë mendoj që e kam thënë të gjithë. Dhe nuk kam parë asin nga kolegët e mi të ketë përmondur në njerë qoftë emrin e nadës apo të gertit, qoftë thonë një faliminderit që ata kam punuar me ne apo jo. Po kjo nuk është e më kalënduar, të jeme sinqert. Mm -hmm. Ma kanë thënë të, të tjere, po si kam mundësi, ke punuar ka shumë dhe nuk e kemi parë. Dhe mësë ka problem se si cili për vetë e rëndësishme është që unë ati i kam bërë mirë, e kam dimuar. Pastaj, se a e ndjenë për të thënë se jo, është punë e ti. Po, unë me këtë letë kuptoj që do doja të punoj me njërës që t'jenë më mirë njojës, që t'jenë më dasha mirës, që t'a thonë një fjalë të mirë dhe t'a thonë me zemër. Janë të rallat që e thonë, unë se kam problem të matë t'a themë, ose kur më kam pyetur për rikë zemër, apo jo, unë kam thënë mendimin tim, edhe ka që mi unë time e kam bër. okay. <laughs> Shto, <shumë më> bërë. Ok. Orë, është të shumë e vërtet. Si për në është në Dance With Me? Shumë mirë. Dukë të që për është janë? <laughs> uh, më vjen shumë mirë, sepse është unë se natyre jam natyrë që nuk kam përkuar as njerë, uh, as kujtë që shiko më merë këtu, të jemë këtu. Shqo që kjo më erdi një ftesë uh, nga Alketa dhe Vera. Po ka të shumë ka me sa dio. Të pak të në që kur keni levizu nga Dancing with the Stars? Po, që kur kam levizu nga Dancing with the Stars, uh, nuk jam angazhuar të them në televizion, uh, bëra një të reqe të vedishme, uh, jo një të reqe në më thënë që ishte detyrushme, apo e, e kërkoj dikush kusht tjetër, uh, kam në ekran që në 96, mm. në shushë që nuk uh, ishte, në thënë, është e nevojshme nga një që një rjutë të rriqe dhe bëm për zjedet e dura dhe më pas me një pjekurit tjetër, pas një stadi dhe pas një karierë shumë të gjatë, Uh, më vjen shumë i që jam rikëthyër, uh, janë kolegë që unë kam punuar pak me ta, por që ka një desha mirësi shumë të madhe, dhe kjo ndihet që nga mënyra që organizohet, uh, puna atjek, një gjithë që është organizuar. Jo që mua këtë gjërat e organizuara me një staf shumë profesionist të të gjerë, e kisha, shumë, e shoh vetëm jashtë, edhe gjë shumë rrallë, pavarësisht se duhet të jemi mirnjohse me të, të tërë që kam punuar në televizion, si mua dhe Gerti na kanë respektuar në maksimum, shqio që nuk mund të them që nuk e kam djerë këtë gjë. Po po them pas një periud dhe të shkëputur, ndjeva kisha një vald, tjetër në, po... në fakt ju të imponon respekt, me të, të drejtën, me karrierën e mëpuntuaj, është, e kuptim, se, dole, kaj, është e uptim, të kaj Dancing with the Stars, uh -huh. tani e në Dance with Me, nëse i vendos në peshore, kush është më mirë këdo... Këdo më zidhje? Oh, atere, Dancing with the Stars është, të themi, uh, Të themi, ato 4 vite i kemi i bërë me shumë dhe shuri me Gertin, mm -hmm. dhe nuk do hedhja poshtë asë një gjithë do të riboja dhe njërë nga fillimi. Kam pasur dhe shamirësin e producentes, e njërzve të stafit, ardi që ka qenë kosomografik, kush ka punuar se regjizor, që që nuk kam asë një ankes që mund të bëj dalim. Mm -hmm. Këtu rikthehem dhe rikthehem prapë shumë bukur, pas një gjithë shumë bukur që ka lova, rikëthehem prapë shumë bukur dhe në një stat jetër nuk bëj korografen, por bëj të themi antare në juris. juris. Shqo që jam në dy vëndi me që më kam da... Me status da... të ndryshëm. Me status të ndryshëm dhe me një dashuri të madhe nga të dy anët, që që nuk mund të të bejdali. Yeah. Êshtë e fështirë të, ja okay, të gjukë është punë të Albi, të përshumë Albi Nako, sëpse është një kolegë edhe i me shumë vite eksperiencë. Nuk është e thjeshtë. Nuk është e thjeshtë. Po të regot më kjim dhabet -hmm. se. Jo, nuk është e thjeshtë. Dhe unë aty nuk ka ardhur për gjukuar punë të albit. Unë aty kam ardhur të themi në që se do të bëjnë do një vërri të ju bëjnë konkurentve që janë. Shë që unë, Albi ka një eksperiencë mizet vjeqare dhe aji, një kolegë shumë i mje që një jemi pre vitesh, vitesh, nuk nga ka rënë rasti të kemi punë të përbashta që të, të punojmë, ma dhe unë me shumë kënajsi, ja kam kërkuar që duke qënë se duhet të bëj një numër special në, në këtë spektakl, nuk kam dashur të bëj vet numërin, por duke në. respektuar që aji është koreograf i, i gjithë gjësë atje, ja kam kërkuar ati të bëjnë një koreografi për mua. Ja. Shum. Pa tjetër, unë nuk, nuk shuaj dhe me thënë, dhe nuk kam ambicje për, për njërës që janë punëtor dhe për njërës që punojnë. Albi ka emrin e ti në atë spektakl dhe apo në televizionin ku a i punon, unë kam emrin tim të atër apo aty ku kam punuar. Dhe unë mendoj që vetëm këshumë mund të ecet shumë mirë për para, ku kemi dësha mirësimi disë njëjtë dhe shumë jo të... ambicjet jo të mira. Pastaj, është publiku aji që bëmë përzjedhe mm -hmm. për në pëlqenë e pëlqenë albim, pëlqenë dikët tjetër. E rëndësishmë është që ne të shkojmë mirë të tërbashk. Okay. Shë që unë jam shumë mirë aty. Ok. Vajzdojta. Jo, jo, si gjithë kush ishte, kush janë uh, uh, për ty më të talentuarit nga konkurentet aktual? Uh, <laughs> Dijë, ajo që bje në sy, mua më vjenë mirë që ata e kanë marë, e kanë kuptuar tashmë që gjithë të thotë t'jesh në garë. Sepse gjithë monë mua më thonin, kur kanë bërë të... ato të spektaklet e mija që isha në konkurencë me, me të tjerë që ka qënë Selavia dikur, e po, unë i marë gjërat shumë seriozisht, po, edhe boj, pse me. nuk është një gjë e imja e fushës time, po ama, kur e marë përsi, o oh, e bëj dhe duat t'je mund, ose mos... <laughs> edhe në fillim, filluan t'a amërë një këshume që po farë bërë me, po si merë këto gjëra ka seriozisht, e, po merë si një loj, ishin këto legët, po. jo ataj që e organizonin, <laughs> po dhe ataj që e po mu mos, mos e merë me ka <laughs> i Jo, unë thash, o do dalë dhe do shkullqej, ose ndryshë nuk ashtë. <laughs> Ndoti që pas dy tre puntatave, hmm? kur ata filluan, e morën seriosisht, dhe po i shikoja, a, shikoj që që farë vëronë. Kështu që unë e shok të garën këtu, po kështu dhe au kërkova, që shiko mërë një seriosisht gjënë, sepse vjen shumë e bukur ku ka garë mi disë njëri no, tjetëri. Kështu e vërtet, parëse se në densu të një s'ka eliminime, si vdensi më po, të starës. Por, këta vërtet të ka shi një kam një filluar, lë. e, të shi kam filluar që për shiojnë gjënë, edhe ajo gjëja që tha, që marrin se si cilin me thonë nga një të shmim, gjen, janë dhe të qetë, po ju Ajo që bje në sy ka qifte që kanë ambicje, që të, të, të bëndi qka të, të bukur dhe të shkojnë deri në finale. A ka dhe për shumbullë që i karakterizon talenti, dhe kush është talenti, është flori. Mm -hmm. Flori ishi... është, shumë bukur. është talent e të është të dhe nuk është një gjë që për shumë jo sa i ka qënë fitu e mund të thuet diku në një spektakl tjetër, apo a i bën palesër, jo, a i e ka talent të lindur. Mm -hmm. Mm -hmm. Kështu që aji është një ndër talentat atje, e, që mund të them që vërtet, që qëfar dëlloj gjëj që i jep, i shkëlqen dhe unë brandaj them emaj që ka talent ka julli në balë. Shkëllqen, me thënë, aji e bënë, sa do që ti të punosh, lëre një florin pa punuar dhe li të punojnë ta tre muaj, flori prap do të bjeri në sy. Êshtë projekti parë që i e pa tani Gerti të ndjek nga televizion, një djena të vërtet, të rëgonë që... unë mendoj që Gertit ka qënë në një gjëtë të tjilë, ka qënë ke Po, në një emision, kështu që unë mendoj që në... Jo se së, së mund jetë këndë shumë që ti, po jo në kemi qënë të dy bashke, kur ka, pas, uh, kur ka qënë uh, me që okay, uh, uh, të rinë që bëndë e Zana Qela. Star Akademia. Star Akademia, kemi qënë bashkë me Gjertin. Uh -huh. Por është buku nga njerë kur jetët të ndarë, sepse në qiftë varë se si, me thonë, do thonë njerëzit që ja të dy bashkë, uh -huh. në të njëtë me... Jo, në ndaj me të kundër të nga njerë dhe varët, se si e shikon Gjertin, si e shikon ju. Po mua më pëlqen, uh, sigurisht që gerti dhe familja më shikojnë uh, edhe me syrin kritik, po më shikojnë edhe, me thonë, më thonë, thon, si temi, si dhe fansët e mi, uh, më thonë, gerti nuk është të natyri që... Um, i pëlqen të bëjë shumë vëretje, ato që ka të pa, thotë direkt, edhe nuk, uh, oke, okay, shumë mirë, është a që mi poston të tëra i gjërat. Po pra se Instagram në kanë të përbash këtë të të gjërë. Po është gjerëti që vepronë. E i merë me këtë punë. E i merë, tu nuk jam shumë, ma djetën, që ka postoj këtë gjënë, kur është një gjënë, se për t'ja postuar uh -huh. dikuj tjetë. Po pse ti nuk e bëndot, <laughs> por që se ke kuptuar, akoma që unë nuk ditë postoj, është Absolutisht fare. Kemi kontrole. Po, jo, jo, fare pa më rakë. <laughs> Tua njerëzve që janë e zauruar këse gjëra nuk uh, kemi. Po <laughs> si është të jeni, dhe përdo, unë jam gjithmonë kurios për njerëzit të cilët bashk. uh, punojnë bashkë, ka njëtin profesion uh -huh. për bashkëshorët, në rrasin konkret. Uh, Realisht, a ka gjelozi me tyre profesionalisht? Të kemë në gjelozi për gjerëtin profesionalisht, po. për kundrazi. Uh -huh. uh, uroj që të kuptojtë shumë mirë. Ja ma që lumë mm -hmm. kur uh, gerti është të themi në aktivitet të plot, mm -hmm. uh, kur gerti merë uh, të themi një shfaqe, që, për shumë në shfaqe në një projekt. Që, po, për shumë gerti në këtë shfaqe që po punojtë të atër, gerti kërcen dhe unë nuk kërcej. Mm -hmm. E kuptojtë, po jam shumë e lumë që... Uh, a i është prezent që a i kërcen, kujdesen për të qfar do veshë, mm -hmm. si ta ketë lukun, kujdesen për partneren që në të ngjerë të kërcej, uh, mund të jem në korrigjim të tyre, po mund mos jem fari për të korrigjuar, nështë se nuk do të jem pjese e të themit krimit të të gjës që ata kërcen, por ama do të jem ke gerti, të sigurisht a i kra ose personi që do t'a sugjeroj që shiko kërce me filane, sepse ti vërtet duke shmirë ose vërtet ajo është në nivelin Kombinane. të në pa diskutim, mm -hmm. pa njerëzit thonë që kur dalim në të dy... Është e sigurisht, si, si jemi të dy, nuk jemi me partner të ndryshë. Dhe kjo është e dukshme dhe. të ethe me modesi, nuk e them farë, përmërësisht se partneret që kërcen gërti, gërti i trajton shumë mirë, nuk e thënë si, si balerina, uh, edhe si kolegë pa diskutim. Kështu që nuk kemi probleme dhe mendoj që dhe anë si jelta s'kjo gjë. Mu se shofar për gjelozi për e shof si lumë të uri kura ish, uh, kërcen, mendoj që të njëjtë, njëjtë një përjetone dhe, dhe gërti. Jo, ja, nuk kemi. Pa marështi se njëzë mund të kryojnë uh, më të kërën e lëdimë Nga më të ndryshmet, të jemi sinqert që nga kam parë me gjelozi njerëzit, nga kam parë dhe vazhdojnë të nashojnë, të jemi të sinqert për këtë gjithë është një gjoj kuptushme, mm -hmm. që ofte dhe brënda ambientit punës, mm -hmm. sepse gjithmonë do me thënë kemi kryuar atë figurën tonë që publiku nga pëlqenjë, njerëzit nga pëlqenjë, pëlqen, koreografët nga pëlqenjë. Ka hasohen kolegët me ju? Po të ashtë dëshirën të tëre kanë për të krasuar, unë ambicin ti me s'kam dashur krasuar me asë nga kolegët e mi, dhe vazhdo në tjedo, me thënë që unë se arrit, du me thënë të bej krasime me kolegët e mi, me thënë unë bejta në vëndë numro, mëro, unë gjithmonë e kam ambicin me vetën ti me të krasuar, um, jo të bej krasime se sa të kërkoj të shkoj lartë, se po në bejta me krasime, u, uh, shë di ku, <laughs> nuk shë vetën shumë. I familjes, shumë. i vëndi famil përritë dhe përbëz shumë bukurash. I vogli familjes është uh, një fëmijë imbarë. Imbarë është. Imbarë. Sportist, uh, sportist o me o një... O në, në kurs më the futbolit, në kurs intensiv. Në kurs intensiv. Po, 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 po po po, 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 si po si për, e ka për profesion, dhe me thënë të, të tërë uh, këtë... Po investohet në profesion? Në profesion, po. Uh, me shumë pasion e ka, unë do doja shumë që t'i realizoheshe kjo dëshirë, e pyë e sërë pasere, më pyë e tisuada. <laughs> <laughs> Edhe do doja të ndaja, këpse jo, unë duke qënë se natyra ime ka i qënë gjithmonë dhe vazhdo në tjetë që nëse vjen një koreografi uaj, nëse vjen dikush që do të punoj me mua ose në trup, do doja që gjithmonë me të në me, me anë të punësime të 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 rhiqa vëmëndjen për mirë dhe të merja një opinion fundi-fundet. Gjithmonë kam dashur të kem një opinion me këtë doj që kam kërcuje. Qoftë partner, qoftë person që ka punuar. Dhe këshu që e shikoj dhe këtë djali im këtë gjë dhe gjithmonë e pyes që përmërsi e shoqerojt për ditë nga, nga Gerti dhe unë i marrë mendimet nga gerti. nga gerti që si shkoja apo jo, hmm. por gjithmonë më kuriozon fakti që ta pyes, sepse rani të pëllqin t'i japë i plëqin, përgjie po jo. E dhe them, <laughs> zhvilloj e pak të keqen ma e më sporto, dhe me thënë, të zhvilloj shtë folurën, <laughs> <polja, laughs> apo qoftë edhe kur shkruan, zhvilloj, mos i bjerë shkurt gjërave. Dhe i them që si dole sot, më shikon kështu, mirë, Po që fërë tha profesori? <laughs> them, pëse më shikon këshu? Nuk e për ta marrë as këtë përgjigje. Pëse i them? Po, njërë, unë jam kurioze të di, them, që rëthot profesori, a ja, je i mirë, a i talentuar, apo jo? Dhe më thot që, po pëse vetëm unë jam aty në futbol? Nuk ka shok të tje, pëse vetëm mua më ka i ja, atje? Pasaj, nëse do të më lavdëroj muaj, që farë do thot? Se si do ndjen, thot, uh, Të tjerët. Po, të tjerët. Këshu që në këtë moment kam thënë stop, nuk dhe pyës më, kam kuptuar që nuk është individualist, <raparat> por i pëlqen të, të jetë social. social, edhe është naturë sociale. Nuk i kanë gjarë mamit shumë, për i kanë gjarë babit shumë nga kjo gjë. <tjate> gjerët e ka pas që të fanë futbolin. Po, jo vetë në futbolin, po gjerët i është dhe naturë. Po, po, është të pëlqen të, <tjate> të qëndroj <tjate> me n që ja. Jo shumë e dashur edhe ti në mënyrën të nda. Po, për ata që të njohë duat, po, jam e dashur uhum. dhe të bëjve të mirë, që sa të ke mundësi. <laughs> Kjo <Ky> është. <laughs> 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 Jemi drejt fundit në i pytje. Jemi drejt fundit uh, uh, koreografi që mund të keshë në mëndje. Qëfar uh, do të cjellë? Kështë e atë projektin shumë interesant në verë me artistët në Argentina? Unë kam, kam një projekt, po Sigurisht, do të vazhdoj të kem një super projekt që do të jetë uh, vërtet uh, aty që të tash dhe më parë. Kam zjetur prap punoj me të huaj, e, por 1100 arsye, edhe plus që këta të huaj që do të siel, sielin të themi një diçka që nuk e bëjmë do të ne. Uhum. Dhe e gjitha gjëja është ideuar nga unë, dhe më thënë të themi libreti, pjesa, historia, muzikët janë përzjedhura nga unë dhe do të punoj me mjeshtrat vërtet. Por më ndoj që t'jallëm kohës, Papa. sepse jam, gjdo uh, gjë është kryuar tashmë, jam në shpërndarje të të gjës për sponsorizim, mm -hmm. sepse është një gjë që Thon, ne ka nevoj për mbështetje. Ka nevoj për një mbështetje go gjatë madhe për të dal një gjë ashtu si që unë ndërojt, me thonë tjetë e dhe qatë Ne, do dhim në të rrëndu të gjëraj. Pa tjetër me shumë kanaj si. <laughs> uh, falim derit shumë. Sa mi që u kemi. Falim uh, ju them falim për një gjë që ndjej dasha mirësi dhe është shumë e rëndësishme kur personi ose unë vetë ndjej dasha mirësi nga njerëzit që më duen, që, që, që më thrasin, që më, then, që më ftojnë, se nuk është, nuk e gjenë letë, nuk e gjenë kudo. do. që unë me personajët të tje nuk është shumë e letë i keshë në studio dhe realisht të falenderoj Falenderi, shumë, shumë, shumë. Falenderit juve. Mirë, kemi arritur në fund programit për ditën e sotme. Për shëndet. Sure, I, më bukur se ka që mund ta mbylm, faktikisht vetëm drejtë programin me art, me kulturë, me kulturë. Kur them kulturë, jo kultur, kultur, si ja, kultur, si kultur jargon, uh -huh. kultur. Kaq. Mirë, miropafshë. Dit mbaj gjithë. Çao çao. <laughs>